Atëherë të ndëruar me sa vinë mi mbroma të gjithë, mirë se keni ardhë të kompleks Kalaja, të kësala re e Gon Kalas, si që shqipni, e ka bo super. Special një mërë të grupëti muzikor, 2-13, si bardhi, bashkë me qunat, ashtu dhe kolekte mi, ja u rikëzuar këtë vit, vitin barë për gjithë, kalofshi i bugur, edhe kësuar për shumë vjetë gjithëve. Falim dirit. Lalë më da gëtë e vjetëra.
Po kom Kalaja, falinderi dhe, zotit i shtoft, kur të mos të marofshin isha dhe. Ajde, një do. Dajak, dajak, edhe o pak, qam ki vohti mu, me të basë nga. Dajak, dajak, edhe o pak, qam rëti me rodhe në flak. Dajak, dajak, edhe o pak, qam ki vohti mu, me të basë nga. Dajak, dajak, edhe o pak, qam rëti me rodhe në flak. Ajde, oqë! Son mes ocho trozos de fe. Aktorin më të mirë Shqipëri, për momentin s'ka më, do më thëmë, Drilon Hoxha! Sjarë Shqipër! Daya, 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 daya,
Ju falemderit gjitha, falemderit.